Partia opozitare e Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë vlerëson se çështja e përdorimit të plotë të dy gjuhësisë është një detyrim kushtetues që pret implementimin. Sekretari i përgjithshëm i këtij subjekti Oliver Sfasovski potencoi se çështja e dy gjuhësisë ekziston në programin e Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë qysh nga viti i kaluar. Në raport me programin e Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, kjo çështje është miratuar qysh nga viti i kaluar, ajo tani përditësohet. Përndryshe, çështja e gjuhës është e rregulluar me kushtetutën e vendit, me dispozitat e ligjeve pozitive dhe kjo përfaqëson një kornizë të mjaftueshme, vetëm se ngelet të implementohet, tha Oliver Sfasovski, Lidhja Social-Demokrate të Maqedonisë. Reagimi i VMRO-DPMNE-s ka qenë menjëhershëm, nga partia e Gruevski teksojnë se nuk do të lejojnë që dikush të bëj pazare politike në kuriz të interesave nacionale. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë nuk do të arrijë qëllimet e saj për të implementuar dy gjuhësinë në tërë territorin e vendit. Zgjedhjet e dhjetorit do të jenë një referendum në të cilin populli do t'ia vërtetojë kriminalit të falur Zoran Zaev se nuk do të ketë lakim të shpinës dhe nuk ka pazare me Maqedoninë dhe interesat nacionale, thuhet në reagimin e VMRO-DPMNE-s. Ndryshe, përdorimi i gjuhës shqipe në mbar territorin e vendit u aktualizua pas deklaratës së liderit opozitar Zoran Zaev, i cili premtoi se me ardhjen e tij në pushtet do të angazhohet për implementim gjithëpërfshirës të gjuhës shqipe në Maqedoni. Ndërsa VMRO-DPMNE-a këtë detyrim kushtetues e ka konsideruar si të pamundur dhe kërcënim për interesat themelore të kombit maqedonas.